Goni, më ka marrë malli të më tregosh një nga ato historitë. Ça do? Historitë me Xhatemen. Ka marrë malli ato historitë e luftës me partizan, me armë. Ashtu e? Aha. Do t'i na shtin ato histori, e? Po. Nga Xhatemja i do ti, e? Nga Xhatemja, po. Se Xhatemja nuk tregon vetëm histori me luftë. Po si tregon? Tregon edhe nga ato. Jo, jo, me luftë, me luftë, thua unë, me luftë. Do nga ato. Me luftë, me armë. Por qesh ma shumë zoti që ashtu. Ato me armë, do na lufta ti? Po. Na lufta tregon Xhatemja aty. Se kam bërë një, kam bërë një film unë kastile. Po? Ta shikosh ti e këta, e di kush e ta? E të ndjekim atë. Janë zhbelshat, o zhbelshat, zhbelshat! Shoku Taras. Po? T'jua bëj një pyetje unë, ha? Po. Po përse ju thrasin kështu njëherë, ha? Sepse unë kujdesem për popullin. Mm. Shkojmë pra, shkojmë. Shkojmë. Patate? Urdhno. Para Tarasit dhe mrapa kalit nuk rrihet. Sigurisht, sigurisht, sigurisht. As në krah patate. Po. Hec, hec, se bëj shaka. Urdhoni, urdhoni. Shkojmë patate, shkojmë. Shkojmë, shkojmë. Ja patate. Këndej do të kalojë spiuni i rrezikshëm Lefter Lefteri. Këtu do ta heqim qafe. Sa trafik paska Tirana patate? Imagjinon 2004-ën shoku komandant. Ah. Hmm? Këtu do ta qërojmë patate. Njërin sy apo të dy? Do ta qërojmë me rr të fortë, jo me rr të butë. Ah, domethënë ne nuk do ta vrasim atë, ha? E patate sa i dobët je me gjuhën. Hmm. Bëj çik ushtrime, bëj. Po. Mjaft, mor, mjaft, mjaft, mjaft. Jo, patate, nuk thot kot populli për ty. Ashtu Më mirë shikoj gunën, se sa t'i shikosh çunën. Tam... Punën. Po, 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 shoku Taras, po. Çu patate, patate. Po. Mos të humbasim kohë. Mos të humbasim. Merre këta. Ashtu, ç'është kjo? Çakmak? Po sikur ai të mos e pi duhanin, shoku Taras. Gjithë spiunët e rrezikshëm e pinë duhanin, patate. Të gjithë? Kam kohë që dua ta lë. Ashtu të lumtë. Të rrosh sa male të rrosh. Ashtu do të bëj. Ashtu. Patate. Kot thonë, një minutë se desha të them një thënie të famshme. Po? Kot thonë që duhani vret. Ai që vret është kush? Patatja. Çakmaku. Pa, mër patate, po, po bëj atë me po, shaka me mua. Hë, drejt. Më fal. Jo tash. Më fal, më fal. Kjo patate nuk është çakmak. Ashtu? Kjo është një pistolet. Ashtu? E maskuar si patate. Si çakmak. Megjithatë unë them të mos e vras me këtë. Unë them t'ja hedh trutë në erë me këtë këtu, shoku Taras. Patate. Jo me ato patate, me këtë timen. Jo, jo. Ajo nuk më hyn në punë, ke shumë të vogël, nuk më hyn në punë. Patate. Po? Unë vërtet e kam të vogël, por dhe ti... Po, jo, shoku Taras, unë nuk bëra gjë, më fal. Por edhe ti, Ah. patate. Sigurisht. Nuk e ke fort të madhe. Sigurisht. Merreni këtë. Ashtu. Shkoni fshihuni, shoku Taras. Po. Tashi, patate. Po. Unë po shkoj të të pres atje te Flora ty. Po një minutë se gruaja juaj nuk e ka emrin Flora. Te Flora. Ah, shoku Taras, juve keni zënë dashnore të re. Te kafe Flora, imoral. Ah, shoku Taras, pastaj të dilni nga mrapa kështu pa paguar. Patate, komandanti nuk paguan, komandanti pi. Dhe pastaj fut duarën në xhep, dhe populli thot, lëre se ke të paguar nga ne, komandant. Sigurisht, gjithmonë të paguajmë për juve, të na rrofsh sa malet na rrofsh. Ashtu, rrofsh e qofsh më pak se unë. Sigur... Patate, Po. hajde këtu. Po. Kur të të bëj shenjë me kapele, Po. ti do ta qëllosh. Sigurisht. Jepi të fala nga nëndaja dhe nisu. Edhe tezën ku ta ketë. Ashtu. Are you talking to me, man? Are you talking to me? Who the fuck is here? Hmm? Are you talking? Spion, majmun, sapun! Kujt i thu spion ti?